Mirë, jemi rikthyer në studio. Këtë herë do të flasim dhe lëm pak jetën profesionale. Kemi folur për projektet tuaja, për si është bashkëpunimi me motër e vëlla, po nga ana tjetër ju keni dhe jetën tuaj familjare. Unë besoj që për shkak se keni këtë marrëdhënie, familja e ka ndjerë më shumë apo jo? Udhëtimet që keni bërë dhe mangësinë ata duhet ta kenë ndjerë më shumë apo jo? Si e keni menaxhuar këtë gjë? Jo se për Jurgenin, pa diskutim që edhe për Jurgenin, sepse të dy jemi prinder, por që nëna është roli më kryesor në rritjen e një fëmije, mendoj unë. Dhe dashur pa dashur, kur ka lindur Imbir, sa kam filluar sezonin e dasmave, fatmirësisht kam pasur mamin, babin, tim shoq, bashkëshortja Jurgenit, të më thënë që në verë kemi menaxhuar atë situatën më së miri. Sigurisht që unë kam qënë gjithkohës aty, por shkëputesha kur kisha dasmë dhe eventet. E vështirë, por... Besej për nanat është gjithmonë më e vështirë, por nga nanat tjetë, besej Jurgen edhe ti... Normalisht, edhe për mua ka qenë e vështirë, aq më tepër kur vajza fillon dhe flet, do me thënë që flet për mirë telefonit dhe të thotë që babi mori malli, kur do vish? Ato janë momente që fillon dhe ndjen akoma dhe më tepër. Si që tha dhe Marel, normalisht për femrën është shme vështirë, ne meshkut e kemi më të thjeshtë, punën duke që se na i bëjnë gratë më të thjeshtë. Fatmirësisht nuk kam bashkëshortin e cila kujdeset shumë për vajzën, kështu që kur iki jashtë shtetit, iki me mendjen e fjetur nga kjo pjesë. Kështu që malli normalisht është për këtë do, por nuk besoj se ndahet mashkull ose femër, malli është i njëjtë. Në këtë rast malli është i njëjtë, por ajo thjesht ndjenja e përgjegjësisë është tjetër, është tjetër. Ka ndonjë gjë që e keni humbur nga fëmia për shkak të udhëtimeve, projekteve që keni patur dhe kur ua kanë treguar ju ka ardhur keq që nuk keni qenë vetë aty? Mariol, se ndoshta nënat janë ato që e ndjejnë pak më shumë. Jo, kam humbur. Unë mendoj që kam humbur shumë, se në momentin që s'kam qenë pranë në çdo lloj momenti të mundshëm, mendoj është ajo ndjesia e fajit. Madje ndodhte shpesh që merja dhe tim shoqë që thosha do vish te ti me ne që të ndaj atë ndjenjën e fajit. Pastaj nuk e di jeni bërë nën? Jo. Kur të bësh nën është e vërtet shpreha që na thon natona, kur të bësh nën do ta kuptosh. Aty e kam kuptuar më së miri se ç'do të thotë fëmia. Me gjitha të janë gjëra që... Si ka ndryshuar Mariola, si njeri nga momenti që u bënë nën? Shumë. Është një vit, besoj tashmë? Po, një vit e gjysë. Shumë. Do me thënë, për pos faktet, unë kam qënë njëri ndjerëshëm, por nuk e kam shprehur. Do me thënë, e kam bajtur atë qëndrimin që ndjenjat, çfarë ndjen njëri ju nga ana familjare, nga problemet, mos të shfaqen në publik. Por të them të drejtën, me ardhjen e tim birin, të kam ndryshuar. Jam bërë më ndjeshme, sidomos kur dëgjoj për fëmijë njërë. Besoj çdo nënë ka këtë, por që po e theksoj për veten time, jam... Te muzika, sidomos, më përpara isha e fokusuar aty. Kurse tani jam, qa po bënë i birë, qëfar po bëjun këtu, pse po këndoj, pse por i këtu i birë, por i atje. Disa gjëra që besoj çdo femër i kalon, por që gjithsesi janë për në shërbim të familjes dhe për fëmijën tim. Jurgeni, se ka përjetuar këtë ndjesin e të bërit daj? Daj, normalisht është ndjesi tjetër. I ke bërë edhe një këngë nipçes. Po, është ndjesi shumë e bukur. Normalisht, si që përveç të raportit që ne kemi patur në punë, motër e vla, kemi qenë dhe si shok me njëri tjetrin, ardhjën e Arionit me zore prisja. Do me thënë sepse do mështoj një shok për jetë. Dhe jo thjesht një shok, jo thjesht një nipçe, po një shok për jetë. Dhe ndaj edhe kur kam bërë këngën, nuk e kam patur në plan, do me thënë e kam përmëndur disa herë që nuk e kam patur në plan të bëja një këngë për nipçen. Thjesht më ka ardhë në njërë spontane, duke ardhë makin, thjesht po mendoja, do me thënë, si do vi, kur do lindi, që do të mbaj në kradë, marë për dorë, mendoja gjithë këto dhe në vetë vetë ju me vinë ato fjallë që janë shumë thjeshta, nipqe o nipqe, por thjesht do lidhe në kënë nga ishë bukur, sa do ngelli një kujtim për mua dhe Arionin shumë i madhë, shumë i bukur. Kur ma ka prezentuar këngën Jurgeni, kur ka lindur të imbiru, normalisht kam qarë dhe jam, është ajo ndjesia që të thonë gjithë, do ndjesh një diçka që së mund të shpjegosh. Kur më ka treguar këngën Jurgeni... Se unë e kam publikuar sa e ka lindur. Nështë ka patur moment tjetër ka ishë emocionues si në momenti që ke lindur. Ishin të dyja emocione shumë të forta, po diskutim që ardhja të timbiri ishte emocion që së përshkruet, por që kjo edhe kjo e Jurgenit... Ishe dhe babi në videoklip, ka qenë dhe babi në videoklip, që ishe... Nuk e di...
E bëm diçka fshehur, azi, aq fshehur, domethënë që mos merrte vesh asgjë, po po. Dhe unë kam publikuar sa pa i ka lindur, sa më thanë që lindi me ato orar ka dalë dhe kënga, fix domethënë. Ka qenë çdo gjë përgatitur. Surprizë e bukur Mariol. Shumë emocione në një ditë. Jam vetëm kam qarë, kur e dëgjoja, vetëm kam qarë. Në fakt, të shofte emocionuar edhe tani, kështu që besoj është e pa evitueshme dhe ndjesia ka qenë jashtëzakonshme edhe për mënyrën se si e the edhe ti vetë, ke ndryshuar me ardhjen në jep të Arionit. Si hall si është Mariola? Marina e do shumë. Do me thënë, si Mariolën, si Aldon Bashortin, i ka kështu, do me thënë, çdo gjë që do përmendim, do ikim këtu, po, po Halla, po Aldua, po Arioni, do vi, do me thënë, i ka nuk i ndanë. Sa vjeç është tani? 4 vjeç. 4 vjeç, e kështu që kupton pak më shumë. Kupton tepër. Ajo është, për mua është fëmija më e zgjuar. I ngjan hallës? Ndoshta atë e kënduara, se po fillon të kënduar. Ka kohë që këndon, kështu që e them, ti ngjash të kënduara, ti ngjash hallën. Ngjaj, themi inshallah të më ngjaj. Besoj është dëshira çdo halle që ti ngjaj në mes. Ti do doje që ti ishte pjesë e muzikës, duke qenë se e ka edhe talentin dhe po e ndjeni që dalin. Normalisht besoj se çdo prind që është në profesion, jo vetëm këngëtar, do dëshironte që fëmia të ndiqte hapat dhe normalisht dhe unë. Jo që vajzën e shikoj, do me thënë që ka atë qefin, këndon, do mos janë këto këngët e fëmive, i ka qef gjitha i këndon, dhe i ato 2-3 gjërat kërësore që shikon të një fëmi, ajo i ka, kërru që besoj, ka një të arme, thani, thjesht është pun fati. Bashkësorë që ajo të ndijet, më falë, Mariol, po. Jo, jo, do thosha që është vërtet shumë e zgjuar, është fëmi shumë i mbarë, është shumë e dashur, do me thënë, nuk e di se më flasë në është asë halë, se shdo halë do flasë i për mbesën ështu, por që vërtet është një dashuri. A, do me thënë, kur ka lindur Marina, më fali Urgen, unë kam dalë jashtë dhe i kam thënë ti me moja, dua dhe unë një si Marina, dhe të betohem, që unë kam qënë për desha gocë, sepse kisha atë të Marinës dhe doja gocë dhe për veten. Dhe kur ka marrë vesh, ishte qënë, okej, thash, ju plëcimë dëshira tim shoqi. Me gjitha të besoj që e mendon që mund bësh edhe një vajzë, apo jo dhe zirojt. Tani e kam dëshirën të dy, thonë që doa një vajzë, Marina. Thosha, nuk e di, do dua fëmi tjetër, do dua fëmijën tim, sa që dua Marinën. Dhe është e vështirë të ndash, pavarësi se Arioni ma diri shpesh i them ti mbiri që ma more Marinën, nuk po kam po më për Marinën, po më merë me ti. Po merë kohën. Po janë besoj dashuri që nuk krahasohen, po, sepse janë të ndryshme, janë të ndryshme. Ajo që doja të pyesja, sepse besoj nga ana tjetër bashkëshorti ajo është mbështese shumë e madhe, pra ashtu sa nuk të kanë në krah, sikurse edhe bashkëshorti i Mariolës. Por besoj janë pak më të qetë momentin që jeni bashkë, sepse ndonjëherë edhe vajzat janë kanë atë xhelozinë që do rrini me orë jashtë apo edhe bashkëshorti i Mariolës nga ana tjetër. Unë me bashkëshorten kemi 12 vjet bashkë dhe normalisht kemi kaluar le të themi atë fazën e xhelozisë së theksuar, të thonjza, se nuk ka qenë ndonjëra që theksuar. Normalisht ajo ka krijuar një besim, unë i kam dhënë besimin që jam në punë, nuk jam kam familjen prioritet, normalisht. Kështu që është e qetë. Normalisht duke patur dhe motrën në krah, jo se po t'isha beqar duke patur motrën, nuk mund të ngacmoja vajzat tjera, ose nuk e di si mund t'a përsaktoj. Thjesht që, kur e bëndhe mëndjen, edhe bashortja shikon atë besim, e shikon atë gjët e kun që jam fokusuar të familje. Edhe besim e shumë i rëndësishëm në këtë aspekt, edhe për mbështetjen profesionale. Ajo nuk është e profesionit tuaj, besoj? Jo, nuk si është profesion komplet tjetër, është pra agent imobiliar, kështu që s'ka lidhje. Nuk ka lidhje me muzikën. Nuk ka lidhje. Sigurisht edhe bashkëshorti jot Mariol besoj, nuk ka lidhje fare. Edhe pse ti do ta bësh pjesë të eventeve shpesh herë jo, me ti. Jo, edhe më tepër për shoqëri, edhe ka dëshirë se i pëlqen atij shumë muzika. Nga te Pelena ai e ka qef. Ai ka qef muzikën. Po që mendoj siç tha dhe Jurgeri, kur zgjedh dikë, e merr parasysh kush është, çfarë bën dhe si do jetë marrëdhënia me ty. Ju që kur arrin dhe krijon një familje, besoj se çdo gjë stabilizohet. Pa diskutim që xhelozia, dashuria do t'i ketë deri në fund të jetës, mendoj unë. Do jenë ato etapat e veta, pa diskutim sepse pos pati xhelozi, pos pati pa kërkesë llogarie dhe mirë negat. Nuk ka, apo jo? Temi edhe me lezet. Por që besimi dhe respekti janë të pa diskutueshme. Dhe në momentin që krijon një familje, kur janë këto gjëra, puna është e qetë. Shumë e vërtet. Mirë, Mariola, na e thaj që e ka dëshirën për ta zgjeruar familjen e të ketë edhe një vajzë. Nga ana tjetër, ke menduar, Jurgen, që... Pa tjetër, unë nuk është se kam ose djalë ose vajzë, them çfarë do të jetë me shëndet. Nuk është se jam, ndoshta si shumë meshkuj që dua një djalë pa tjetër, unë nuk e kam atë gjë. Duke qenë se ndoshta kam Marinën dhe më ka plotësuar një dhe djalin dhe vajzën,
vetëm, po ta njohësh, do më kuptosh. Dhe, kështu që nuk bëj atë diferencim. Tani kam dhe Arionin krah, zëres të kam dhe një djalë. Dhe mesazh shumë të bukur. Unë e shijova shumë bisedën, duaj që një pyetje të fundit tua bëj pikërisht për projekte që ndoshta keni menduar edhe në vim, nuk e di nëse keni menduar diçka për festat e fundvitit apo më tej. Atëherë ne sa publikuam dy materiale që kanë dalë brenda një periudhe një javore, kemi materiale të tjera, janë 3-4 materiale të tjera. Kemi lënë pauzë ato sa të kaloj pa kohë. Që do dalit jesh me kone dur në 2-3 muaj pak distancë nga njëra tjetra. Por që jemi mirë deri në sezonin veror, jemi mirë me projekte. Me projekte që jeni ka studion e vetë. Jeni edhe më të lirë, shumë edhe më komod për të krijuar projekte. Si ka shumë viti 2023 nëse do ta përkufizonit? Shumë i bukur, me vështirësit e veta, normalisht. Por që sa jemi me shëndet, jemi këtu. Çfarë ka bërë të vështirë më shumë? Normalisht gjëra familjare, shëndetësore. Unë kam kaluar një siklet me bashkëshorten, por që ja ku jemi sot, prap buzëqeshur, do me thëmë falë Zotit, dhe them që prap shumë i bukur se ja ku jemi. Më vjen mirë që e dëgjoj këtë dhe nga ana tjetër besoj për ty Mariol, fakti që ke shijuar edhe mëmësin, besoj ka qenë i bukur. Unë mundohem të ruaj vetëm gjërat e bukura. Pa diskutim që gjërat shëndetësore, se ato janë më të rëndësishme për mendimin tim, të tjerat shkojnë e vinë. Çdo gjë rregullohet, por shëndeti është luks. Unë mendoj që pikërisht këto fazat që mund të kalojmë me shëndetin apo problemet shëndetësore janë ato që na japin atë shtysën për të vazhduar më parë dhe për të bërë gjëra më të bukura. Që të shkojmë që jeta është e shkurtër dhe duhet shijuar edhe duhet vazhduar për të dhënë rëndësi çdo gjëje. Javën që vjen nisemi në Amerikë, kemi prerë për koncerte, kemi marrë dhe familjet dhe Mariola Atsaja dhe untimen, kështu që do shijojmë. Dën edhe pushime për vetë punë. Pushime dhe punë. 10 ditë pushime dhe punë. Ta kalojmë edhe një herë vitin e ri së bashku me familjen. Bukur, më vjen shumë mirë. Një urim të fundit ndoshta për gjithë shqiptarët, duke qenë se tashmë jemi edhe në prag të festave dhe ne ju kemi pikërisht në muajin dhjetor në studio. Urimi jonë të kenë shëndet, bekime nga Zoti dhe të kalojnë sa më bukur këto festa. Viti i ardhshëm, sigurisht nuk do ta themi klishe, por mbi të gjitha shëndeti, familja edhe Zoti ju bekoft të gjithëve. Dhe nga mua gëzuar Krishtlindjen, gëzuar vitin e ri, çfarë t'ju doj zemra, shëndeti mbi të gjitha, se pa shëndet asgjë tjetër nuk bëhet. Kështu që vetëm të mira. Të njëjta gjëra ju uroj edhe unë familjarisht. Faleminderit shumë që na vizionin. Faleminderit për ne. Mirë, ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.